of enlargement, that's DG Near. I'm a journalist and broadcaster from Ireland, and I specialise in European issues these days, but I used to be a BBC correspondent in the region in the Balkans in the 1990s. So it's an area that remains very close to my heart. Now, let me just start with a little bit of housekeeping issues. First of all, there's going to be interpretation in 5 local languages. You should have the headsets on your seats, and I think the channels will be apparent to you. Very important, this new wonderful gizmo, Blendology, will enable you to get a load of information from one another and gives you lots of information about the conference as well. And if you want to network with people, just tap somebody else's, the person you want to network with, his or her Blendology, and you'll be able to link up with them. You can also get further information if you want to from it as well. If you want to see what's going on fully over the next 2 days, you've got your brochure, which has got a full media plan on it. It will tell you where everything is happening and what floors all of those events are taking place on as well. So I arrived late last night in Tirana, and I have to say it was great to be back in Albania, because I first came here 20 years ago. In 1997, I was a correspondent with the BBC. I'd spent 2 years in Sarajevo mostly, and then I had just been appointed the BBC Belgrade correspondent, and I was going over to check the office out, and then the next thing is I got a call from the BBC to say there was trouble in Albania, in Kukes, in northern Albania. So I flew down here to see what was happening, and then I was no sooner down here than there were issues. The conflict was really raging and starting to rage in Kosovo. And it had been a region I had done some stories in. So I had to leave Albania, go up to Kosovo, and then, of course, things emerged from there. And then 2 years later, I came back to Albania again in '99, also to Kukes, when there were refugees fleeing from Kosovo into Albania. So very, very dramatic times at the time. It was a wonderful experience for me. And my goodness, so much has changed since then, over the last 20 years, for this region. And so much has changed for the media as well. You know, ever since I joined the media way back, the technology has changed it so hugely. But I think nothing so dramatic as digital media technology is changing the media these days. And I know there are many, many of you here who are journalists, broadcasters, and you're making your way in terms of trying to understand how can all of us as journalists and broadcasters and professionals in the media business deal with digital media, the challenges that they produce for us, and also the opportunities that they no doubt will provide. From how do we make money out of the new media, how do we deal with fake news, how do we deal with social media. So there are an awful lot of challenges today in the media landscape, and I think there will continue to be, because I think that's the way the technology is influencing the media so much these days. And they're very much many of the issues that are going to be explored here over the next 2 days. You not only will have interesting discussions here in the plenary room, but there are fabulous discussions taking place in the workshops. You'll have everything from looking at, you know, the technological issues to how to make money. So please make use of all of those workshops that you're going to have over the next 2 days. Again, you will get them in your program, all the details. And remember as well, when we're running the workshops, there will be sessions in the media cafes as well. I'll actually be moderating some of those sessions. There will also be TEDx talks too. So there's a fabulously rich content of material for you to delve into over the next 2 days. So to get us started now, we have a short video which sets out some of the challenges and the opportunities facing the media in the Western Balkans. Let's play that first.
There's been this big explosion in technology that's allowed journalists now to go directly to their readers, start up their own media and get the news out there a lot faster and cheaper than they used to have before. The problem now is that they also need to have clicks, and these clicks a lot of times come from sensational news rather than important news. Electronic and print media in Bosnia and Herzegovina are strongly ethnically divided, just like the country we're living in. Censorship and self-censorship are very common in almost every newsroom in our country. It is because there are a lot of influence on owners of the media. As citizens, we share the same value that we want to reach, and that is opportunity. This actual moment, media freedom, problems are also the things that unite us in this region. In the Western Balkans, everything is connected. You have organized crime that shares this space. So that's why investigative journalists shared information. And after that, we can do our job much easier, much faster, and much accurate. Media professionals have responsibility and an obligation to understand the ways that the people are seeking information and receiving information. And then it is our responsibility to try to adapt and to respond to that. It requires to also step outside of the box when you're thinking of financial resources. We can no longer rely just on classical advertising and marketing. So we have to think of what are other ways to interact with the audiences that we are reaching out to. Fostering a greater cooperation, exchange of ideas through joint production between the media companies, the media outlets from the region. This could bring more financial resources for the media players and overall more success in both programming and financial aspects. We need a new business model where the readers themselves become supporters of the media in order to get the news that they really need. I believe that it is extremely important for media professionals from across the Western Balkans to network with each other, to share ideas, to share content, to share knowledge. I think it also provides an opportunity to come up with joint alternatives, ideas, solutions of what we want to do in the future and where we want to go and what we want our societies to be. Very good. Well, I think that media, very good. I think that video really sets out some of the main issues that we're facing as media professionals, and I really hope you get the most out of the next 2 days. So now, to formally open this event, it's my pleasure to introduce the Prime Minister of Albania, Edi Rama. Lejoni ta nis këtë fjalë me një shkelje të drejtave të autorit, duke marrë një shprehje që komisioneri Han, këtu i pranishëm, e tha dje. Liria e shprehjes është një vlerë themelore e Bashkimit Evropian dhe si e tillë një gur themeli në procesin e zgjerimit. Dhe sot është fakt se Freedom House, Reporterët pa kufi, Komisioni Evropian, në raportet e tyre për mediat, dalin në të njëjtin përfundim se mediat në rajonin ton, përfshirë dhe Shqipërinë, janë pjesërisht të lira. Për sa na takon, progres raporti i vitit 2016
i lë Shqipërisë 3 detyra shtëpie për përmirësimin e gjendjes mediave në vend, harmonizimin e legjislacionit, përrritjen e transparencës, kufizimin e drejtës pronësisë mediave në bazë të standardeve ndërkombëtare dhe forcimin e pavarësisë së televizionit, radio-televizionit publik shqiptar. Është e vërtetë që roli i radio-televizionit publik dhe i AMAS ka qenë shpesh në qendër të kritikave për mungesë profesionalizmi dhe politizim të tyre, e për këtë arsye ka nisur një proces i rëndësishëm reformimi në këto dy institucione. Është shikuar ligji për mediat audiovisuale, i cili tashmë ofron garancitë plota ligjore lidhur me distancën e forcave politike dhe interesave ekonomike në media dhe bën mundur që mediat të jenë të garantuara në raport me dorën e qeverisë, sidomos në entet rregullatore dhe në operatorin publik. I gjithë ky proces për hartimin e këtyre ndryshimeve ligjore është hartuar me një plan veprimi që ka qenë qysh në kryet herës i rakorduar dhe i miratuar së bashku me Bashkimin Evropian dhe me Këshillin e Evropës, por dhe me ndihmën e OSBE-s. Megjithatë, është e qartë për të gjithë, ligjet e mira janë njëra anë. Çështja e zbatimit të ligjit mbetet gjithmonë një sfidë e hapur në të gjithë rajonin dhe patjetër edhe në Shqipëri. Dhe për përmirësimin e mëtejshëm të cilësisë së lirisë së shprehjes nuk nevojiten vetëm ligje të reja, por nevojitet një përpjekje tërësore, shoqërore, raport me vetdijen që lidhet me vlerat dhe parimet e familjes europiane ku ne po përpiqemi të bëhemi pjesë me drejta të plota. Dhe sot kjo nisëm shkon në këtë drejtim si një tjetër produkt i mirëseardhur i procesit Berlinit në një vit qartë ndarje me të shkuarën e konflikteve në Ballkan dhe në koherencë me frymën e një epoke të re bashkëpunimit ndërsjellë për të mirën e të gjitha vendeve tona. Liria e shprehjes është një drejtë themelore dhe është arma më e fortë që kemi në dorë për të luftuar padrejtësitë, përfshirë edhe korrupsionin dhe shfaqjet e tjera negative në procesin e shtetbërjes në funksion të integrimit të plot në Bashkimin Evropian. Por, si një armë për të mbrojtur lirinë, vlerat dhe parimet e demokracisë dhe të familjes europiane ku ne e përsëris duam të bëjmë pjesë me drejtat plota, ajo nuk mund të përdoret për të vrarë pikërisht lirinë, vlerat dhe parimet mbi të cilat është ndërtuar gjithë mekanizmi i funksionimit të saj. Një prej çështjeve më të famshme që ka gjykuar Gjykata Evropiane e Drejtave të Njerëzit është një çështje e vitit 2005 e revistës Profil kundër një deputeti austriak. Ai ishte vendosur në nënhetim për një shkelje në një kontekst caktuar. Ishte larguar nga vendi për disa kohë së bashku me gruan e tij dhe revista
botoj një artikull ku i etiketonte si Boni dhe Klajdi austriak. Gjykata Europiane e Drejtë e Njerëzit vendosi në favor të deputetit sepse konotacioni negativ i etiketimit Boni dhe Klajdi, çifti i famshëm i dy kriminalëve për cilët janë bërë dhe shumë filma në Shtetet e Bashkuara, dëmtoi dinjitetin njerëzor të tij dhe të bashkëshortes. Për fat keq, shkeljet së natyre në cënim flagrant të dinjitetit njerëzor të njerëzve publik në Shqipëri zhvillohen nga mëngjesi deri në darkë. Edhe tani që ne po flasim këtu, me siguri është duke ndodhur një shkelje e kësaj natyre. Dhe siç ka shkruar njëri prej pishtarëve më të ndritur të lirisë shprehjes në ish perandorinë komuniste, gazetari polak që provoi mbi kurrizën e tij burgosjen pikërisht sepse mbronte drejtën për të shprehur i lirë duke denoncuar programet e regjimit komunist mbi popullsinë ebreje pas luftës së dytë botërore, Adam Michnik, fjalët vrasin të parat. Plumbat vinë brapa. E them këtë sepse sot unë besoj që sfida është e dyfisht. Nga janë për të forcuar lirinë e medias, për të forcuar zbatimin e legjislacionit evropian që ne e kemi të shkruar më së miri në letër, dhe nga ana tjetër për të rritur frymën e përgjegjësisë në përdorimin e kësaj arme, që e përsëris ka lindur për të mbrojtur lirinë, ka lindur për të mbrojtur vlerat dhe parimet e një shoqërie që beson tek liria e informacionit, që ka nevojë për informacion të lirë, dhe jo për të vrarë me fjalë në emër të lirisë të përdorimit të saj. Dhe është e pamohueshme që sot ne kemi një problem të rëndësishëm, që natyrisht është pjesë e një procesi tërësor transformimi, cili nuk e sjellin thjesht ligjet, por e sjell transformimi i brendshëm në mendësi për t'ju afruar dhe për të bërë pjesë e familjes europiane si mendësi që ka të bëjë në rastin ton me shfrenimin e gjuhës urrëties dhe me përdorimin e licencës për të ushtruar aktivitet në këtë fushë kaq jetike dhe kaq delikate si licencë për gjueti. Për gjueti, për qëllime që nuk thuhen, por që janë shtysa kryesore në funksion të ushtrimit të drejtës kësaj licence. Nga ana tjetër, Indro Montanelli, ati themelus i gazetarisë italiane, thoshte me drejt, kur nuk i besohet një gazetarit pasur. Dhe është e pamohueshme që sot unë po flas për Shqipërinë, të tjerë mund të flasin për gjithë rajonin, por besoj se nuk është e padrejtë thuhet e njëjta gjë. Në media gjenerohet
një pasuri e tej skajshme, dhe nëse flasim për korrupsion, nëse flasim për përfitimet palishme, nëse flasim për rritje disproporcionale të të ardhurave të personave, kjo thuhet media, sepse s'ka ku thuhet tjetër, por nuk e përjashton media. Dhe në një shoqëri ku fjala, siç është Shqipëria, dhe këtu me lejen e të gjithë atyre që kanë ardhur nga rajoni, do bëja një veçim, pasi ndryshe nga të gjithë vendet e rajonit, ku fjala nuk ka qenë e lirë, Shqipëria e ka pasur fjalën të burgosur 7 pash në ndhe, me një represion të pashoq. Sot është themelore që të kërkojmë dhe të gjejmë të gjitha rrugët për t'i dhënë kësaj lirie sensin e fisnikërisë me cilën ajo rilindi pas rënies së regjimit komunist. Një sens i humbur që i ka kthyer mediat sot në Shqipëri në institucione të pabesueshme për publikun. Dhe Gjykata Europiane e Drejtë të Njerëzit thotë se liria e shprehjes mbulon jo vetëm informacionin apo idetë, por dhe kritikat apo ato ide që fyejnë, trondisin dhe shqetësojnë autoritetet apo një pjesë popullsisë, pasi këto janë kërkesat e atij pluralizmi, e asaj tolerancë, e asaj mundëgjërsie, pa cilën, e thot Gjykata Europiane e Drejtë të Njerëzit, nuk ka shoqëri demokratike. Dhe sot, në një botë ku liria është vënë në një sprovë të madhe, edhe në vendet më të zhvilluara, për shkak të shpërthimit të lajmeve të rreme, fake news, që mjegullojnë vërtetën për agenda nga më të ndryshme dhe ndotin informacionin, detyrimi për ta kërkuar dhe për të mos e lënë lirinë e medias në rrjedhjen e lirë të degradimit të saj të përditshëm është i të gjithë shoqërisë. Këtë nuk mund ta bëj qeveria, këtë nuk mund ta bëj parlamenti, këtë nuk mund ta bëj politika, sepse më shumë do të dëmtonte se sa do të ndrejtë. Por këtë sigurisht duhet ta bëjmë gjithë së bashku. Dhe realisht, duke e mbyllur, unë jam sa besim plot, aq dhe pesimist lidhur me të ardhmen e afërt të medias. Për shkaqe që janë në sytë të gjithëve dhe me të gjitha edhe për arsyen se po del shumë më e vështirë sa ç'mund dukej nevoja e krijimit të një gjenerate njerëzish në media, cilët të përmbushin disa nga ato kritere dhe parime që i kanë bërë mediat e njohura sot, cilave të gjithë referohen, shtylla mbrojtëse të demokracisë, shtylla mbrojtëse të lirisë, dhe mbi të gjitha shtylla mbrojtëse të garantimit të një nevoje shumë të thjeshtë. Në përdorimin e kësaj arme për të mbrojtur lirinë, nuk mund të vritet liria e të tjerëve. Shumë faleminderit dhe shpresoj që për gjithë ata që kanë ardhur në Tiranë për herë të parë, Tirana të jetë një surprizë e bukur. Ndërkohë që për gjithë së bashku, kjo konferencë realisht t'ia vlej udhëtimin nga të gjitha vendet e rajonit dhe ndërveprimin me të gjithë atyre që janë mbledhur këtu sot për të folur për këtë pushtet kaq jetik për demokracitë
tona të brishta dhe kaq në rrezik nga transformimi në një pushtet po aq i korruptuar sa të gjitha pushtetet me cilat ky pushtet është i supozuar se duhet luftojë në emër të interesit publik. Shumë faleminderit. Thank you very much for that, Prime Minister Rama. Well, now, as you know, of course, this event is organised by DG NEAR, and it's my pleasure now to introduce Johannes Hahn, the EU Commissioner for the European Neighbourhood Policy and Enlargement Negotiations. Commissioner. Prime Minister, ambassadors, ladies and gentlemen, I'm really honored to address you today to this conference, the first of its kind, dedicated to the media in the Western Balkans. And I would like to thank Prime Minister Rama not only for hosting this event, but also for his speech. We could just listen to it, and inviting us, by the way, in the evening to a cultural program, which I think will be very interesting also because of the venue, I understand. So I think it's both the venue and the substance which is or will be very exciting. As it is already known to many of you, this year's conference new approach, building on the experience of the speakers or the Speak Up conference, we have broadened the scope of topics to respond to latest developments in the media sector. Për t'ju përgjigjur zhvillimeve të fundit në sektorin e medias, duke marrë parasysh kompleksitetin e problemeve me të cilat përballen jo vetëm gazetarët, por edhe organizatat e mediave në këto kohë. Pra, gazetaria nuk ndodh në një sferë të izoluar, por mu në mes të shoqërisë është një ndërveprim ndërmjet një mjedisi politik, ekonomik dhe shoqëror. Ndaj, nuk do të ishte frymëdhënëse në rast se ne do të konsideronim vetëm njërin prej këtyre aspekteve, ashtu siç është bërë për shembull nga një nga konferencat e mëparshme, që ka pasur fokusin vetëm tek liria e medias dhe me qëra fjala, dëshiroj që të falenderoj ekipin tim, zëdhënësit e mi, po ashtu edhe ekipin e komunikimit që kanë bërë gjithçka të mundur që ne të kemi këtë format të ri. E kuptoj që nuk ka qenë gjithnjë e lehtë për të gjithë, në mënyrë që të transferoheshin themi idetë e vjetra në një format të ri, dhe duke folur edhe për këto fusha të reja, por mendoj që është e rëndësishme, sepse të gjithë jemi përkushtuar kësaj gjë, dhe mendoj që është një nga ato shumë ku njërit i vjen ideja, por ajo që është e rëndësishme është ta zbatosh idenë, sepse nuk mjaftojnë vetëm idenë, sepse mendoj që dhe vënia e saj në jetë është po aq e rëndësishme, dhe kjo mendoj vlen për të gjithë rajonin, sepse ka gjithnjë ide të mira, por ama vënia e tyre në zbatim lë për të dëshiruar. Dhe për këtë arsye jam shumë i kënaqur që ne kemi mundur që ta bëjmë këtë konferencë sot dhe nesër, dhe që ne do të shkojmë një hap më tej duke diskutuar situatën e medias nga një këndvështrim i gjerë, pasi liria e medias nuk mund të shihet apo të arrihet në mënyrë të izoluar, pasi në fakt ne duhet të themi që një sektor mediatik i gjallë, ekonomikisht i qëndrueshëm, i pavarur e pluralist, është po aq i rëndësishëm për ushtrimin e lirisë së shprehjes, siç janë edhe garancit apo kushtet që kanë bëjnë me aspektin ligjor, politik dhe gjyqësor. Kjo do të thotë që ne duhet të shikojmë një sër çështjes, si për shembull pronësia e medias, situata ekonomike, që do të thotë sidomos ajo që ka të bëjë me tregun e reklamave. Po ashtu duhet të shikojmë shumë edhe ndryshimet dramatike që kemi parë në fushën e mediave tradicionale, dhe që në fakt është edhe një fenomen global, por që natyrisht me një aspekt shumë të rëndësishëm për situatën këtu në Ballkanin Perëndimor, por po ashtu edhe për ndryshimet dramatike që kanë të bëjnë me digitalizimin, me ndryshimet në produksion, si edhe në fakt me ato modele që shikojmë konsumimi. E së në fund duhet të marrim në konsiderat po ashtu edhe mjedisin politik dhe shoqëror për punën e gazetarisë, pengesat për raportimin e pavarur dhe të lirë, si për shembull presioni politik, fenomenet të tilla si autocensura, si edhe gjërat e tjera që kanë të bëjnë me raportimin me cilësi.
Dhe është e qartë që ne nuk do të kemi çdo zgjidhje apo çdo përgjigje për të gjitha pyetjet që kanë të bëjnë apo pikpyetjet lidhur me këto tematika, por këto ditë të medias që ne kemi krijuar janë guri i parë i asaj pune që do të bëjmë ne në të ardhmen, që do të jetë realiste dhe shumë e plotë dhe që shpresojmë që në të ardhmen do të na çojë në zgjidhje në aspektin afatmesëm dhe afatgjatë, por edhe të qëndrueshme. Ashtu siç e keni parë, ne edhe e kemi përshtatur formatin e konferencës për të inkurajuar diskutime të cilat i hedhin sy drejt së ardhmes dhe drejt rezultateve, jo vetëm në panelin kryesor, por edhe në seminaret më pas. Një element tjetër i rëndësishëm është vendimi për ta bërë këtë konferencë jo më në Bruksel, por në Ballkanin Perëndimor, në rajonin tuaj, në mënyrë që ju të keni në fakt të gjithë pronësinë e këtyre instrumenteve që do të lindin apo vendimeve, dhe të jeni gjithsesi të përfshirë, të angazhuar, prandaj të gjitha këto aktivitete janë të ndërlidhura dhe me procesin e Berlinit, i cili nuk është më jashtë këtij rajoni, nuk është më në Bruksel apo Gjetkë, por në rajonin tuaj, për gjithë të angazhim. Atëherë më lejoni që të filloj me një tematikë e cila është një shqetësim i veçantë për Komisionin Evropian, jo vetëm në lidhje me rajonin e Ballkanit Perëndimor, dhe kjo ka të bëjë me lirinë e medias dhe lirinë e shprehjes. Dëshiroj ta theksoj këtë gjë në mënyrë që t'ju siguroj sërish që pavarësisht faktit që ne kemi zgjaruar gamën e tematikave, liria e medias do të mbetet në thelb të gjitha aktiviteteve dhe konsideratave në lidhje me politikën e medias. Liria e shprehjes është një vlerë thelbësore e Bashkimit Evropian dhe si e tillë është edhe një kusht i panegociueshëm për çdo vend që aplikon për të bërë shtetantar apo çdo vend kandidat në rrugtimin e vet drejt BE-s. Ndaj, raportimi i pavarur dhe i lirë është thelbësor dhe kyç për të ndërtuar dhe përforcuar demokracinë, mirëqeverisjen dhe për komunikimin e duhur të reformave, gjë që është e rëndësishme për të pasur këtu edhe qytetarët gjatë gjithë kohës në këto diskutime. Mbështetja dhe mbrojtja e lirisë së medias është edhe më e rëndësishme duke pasur parasysh që kushtet për raportimin e pavarur dhe atë investigativ janë përkeqësuar në mënyrë dramatike në të gjithë botën. Bashkimi Evropian është ndikuar nga kjo gjë ashtu siç është treguar fatkeqësisht kohët e fundit nga vrasja mizore e gazetares nga Malta, Daphne Caruana Galizia. Dhe për sa i përket lirisë së medias në Ballkanin Perëndimor, Komisioni po i monitoron nga afër sfidat si edhe pengesat me të cilat përballen gazetarët në profesionin e tyre. Këto vëzhgime pasqyrohen në mënyrë të drejtë në raportet tona për vendet përkatëse. Më lejoni që në fakt të përmend disa gjëra nga analizat tona, për shembull rastet e dhunës dhe të friksimit të gazetarëve, dhunës ndaj dhe friksimit të gazetarëve kanë qenë një shqetësim i madh, duke pasur parasysh mungesën e curisë apo progreset në këtë fushë, ne dëshirojmë që këto çështje të ndiqen nga autoritetet dhe të insistojmë që të mos vazhdojë mosbashkueshmëria. Ne po ashtu kemi vënë për re edhe faktin e keqpërdorimit të gjerë të rasteve që hidhen në gjyq për shpifje, dhe kjo ndikon punën e gazetarisë, por po ashtu që kemi vënë re është edhe në fakt tregjet e gjëra që nuk funksionojnë në lidhje me median dhe reklamimin, dhe këto kanë lidhje shumë sa i përket raportimit dhe po ashtu edhe çështje që kanë të bëjnë me përdorimin e fondeve publike pa llogaridhënie në media. Prandaj është shumë e rëndësishme që kjo konferencë të vazhdojë që të diskutojë këtë çështje, por po ashtu dhe që udhëheqësit politik në vendet aplikuese për BE, por edhe vendet kandidate të mbajnë përgjegjësi në lidhje me garantimin e lirisë së medias, duke përfshirë sigurinë dhe kushtet me dinjitet të punës dhe të jetës së gazetarëve. Nga ky këndvështrim, liria e medias është një tregues tejet i rëndësishëm i funksionimit të shtetit të së drejtës apo sundimit të ligjit, dhe në këtë aspekt ne po i trajtojmë këtë çështje në kontaktet tona me autoritetet, dhe ky është edhe një shembull tjetër, sepse ne, dhe më duhet të them që unë preferoj të them për një proces, të flas për një proces pra antarësimi, jo thjesht një proces negociatash, sepse kjo tregon që do të ketë pra ndryshime të qarta e të qëndrueshme, ose do të ketë një historik të qartë
të aspekteve të caktuara dhe që ka garanci për lirinë e shprehjes dhe që ky është realitet. Por kjo e drejtë thelbësore, të cilën ne do ta mbrojmë gjithnjë, ecën në mënyrë paralele me përgjegjësitë që vijnë që ka media, si për shembull një cilësi e mirë raportimi, që do të thotë jo vetëm respektimi e standardeve, por edhe dhënia e raporteve ose e lajmeve objektive dhe të paanshme. Edhe në kushtet më të vështira që dihen është e rëndësishme që të tekalojmë polarizimin dhe thjeshtimin e madh. Pra, raportimi kritik është shumë i rëndësishëm për një demokraci dhe mediat janë elemente të pa zëvendësueshme për një sistem që funksionon mirë në lidhje me kontrollet e balancat. Pra, ne shikojmë përgjegjësinë që një kritik konstruktive duhet të funksionojë së bashku me argumente që janë të hulumtuara qartë, duke shmangur sulmet personale dhe është më e lehtë për ne që të mbrojmë pra gazetarinë kritike e cila i përmbahet standardeve profesionale, por që ka dhe kredibilitet publik. Një fushë tjetër ku mediat mund të kontribuojnë në mënyrë aktive janë përmirësimet në tensionet teknike dhe është e qartë që ato prodhohen nga politikanët në mënyrë që të shërbehet një agende të caktuar politike, por që këto tensione ose mund të përforcohen të shtohen ose mund të ulen të reduktohen me anën e raportimit të duhur të medias. Dhe këtu vjen përgjegjësia e medias. Media mund të kontribuojë duke ndërtuar ura dhe jo duke thelluar dasit. Dhe në saj të rëndësisë së kësaj çështje, ne i kemi përkushtuar një seminar të caktuar një tematike që quhet fjalë që lëndojnë apo që vrasin dhe kontributi i medias për të ribashkuar. Zonja dhe zotrinj, atëherë meqense ne po flasim këtu ose unë po flas përpara një audiencë ekspertësh dhe profesionistësh, unë jam fort i qartë që këtu të gjithë e dinë në fakt dallimin apo situatën e vështirë që ka media në Ballkanin Perëndimor. Çështja e vërtetë këtu është se si ne të gjithë së bashku, përfaqësuesit politik të Ballkanit Perëndimor, palët e interesuara, biznesi, Bashkimi Evropian dhe vetë media, çfarë mund të bëjmë ne të gjithë së bashku për ta përmirësuar situatën. Drejtoresha jonë e Drejtorisë së Përgjithshme të Zgjerimit për Ballkanin Perëndimor, zonja Gjenoveva Ruiz Calavera, do të marrë pjesë në panel dhe do t'ju japë edhe disa shembuj se çfarë po bën komisioni sa i përket gjetjeve të raporteve tona për vendet e Ballkanit Perëndimor për të promovuar një mjedis që lejon lulëzimin e lirisë së medias dhe gazetarisë cilësore. Këto aktivitete që kemi nisur sot, pra ditët e medias, që kemi lançuar sot, duhet që të japin një kontribut shtesë për përmirësimet konkrete të mjedisit të punës së medias në Ballkanin Perëndimor, pra dhe përveç çështjeve që kanë të bëjnë me lirinë e medias, do të themi që kjo konferencë për herë të parë do të merret edhe me aspektin ekonomik, me të gjitha tematikat ekonomike, si dhe me disa sfida që kanë të bëjnë me ndryshimin e modeleve të produksionet, por edhe të konsumit. Natyrisht një situatë e pasigurt apo e paqëndrueshme ekonomike në ndërmarrjet mediatike është një fenomen global. Por në fakt ajo që shikojmë ne është që të ardhurat që vijnë nga reklamat dhe burimi kryesor i financimit pra të gazetarisë profesionale, shikojmë që ka në fakt një rënje dramatike edhe kjo në lidhje me median tradicionale dhe gazetaria profesionale po përballet gjithnjë e më shumë me një konkurrencë të pashpirt nga ata që prodhojnë lajme të rreme dhe një gjë që ne po e diskutojmë në të gjithë botën. Dhe kjo është një gjë që do të thotë që neglizhohet pastaj neglizhohen standardet e mira dhe profesionale. Algoritmat e botës digjitale përkufizojnë, por edhe manipulojnë perceptimin e konsumatorëve, një fenomen ky i cili ka pasoja të rënda për tregun tradicional të medias, por edhe për të gjithë cohën e shoqërore. Dhe siç e përmenda, pra këto janë zhvillime globale, por të rënduara më tej në Ballkanin Perëndimor me anën e mungesës së ekspertizës pra se si të përballesh me këto sfida. Duke pasur parasysh të gjitha këto, ne kemi ftuar profesionistë shumë të rëndësishëm dhe novator nga BE-ja dhe nga vendet që dëshirojnë anëtarësimin e BE për të na treguar për pikpamjet e tyre dhe se si mund të çfarë qasje mund të
kemi për këto problematika. Prandaj jam I kënaqur që kemi investues dhe ekspert nga Bergji në panele, të cilët do të flasin edhe për të ardhmen. Duke u hequr prej tyre diskutimet në këto seminare specifike do të mbulojnë çështje të caktuara që kanë të bëjnë pra me identifikimin e burimeve financiare novatore dhe po ashtu edhe zhvillimin e formateve të reja dhe modeleve të biznesit për epokën digjitale në cilën jetojmë dhe së fundmi edhe zhvillimi I mëtejshëm I aftësive profesionale të gazetarëve, që është edhe një kërkesë e mëtejshme për të menaxhuar këto ndryshime, që do thotë jo vetëm përmirësimi I cilësisë së raportimit, por edhe që të mësojmë për të se cilat janë nevojat e audiencës tonë. Pra të gjitha këto pika janë parakushte për të patur raportim vërtet të pavarur të medias dhe ashtu siç bëhet në fakt në lidhje me shtetjen e së drejtës dhe sundimin e ligjit, liria e medias dhe përmirësimi I situatës ekonomike dhe konkurrenshmërisë në ndërmarrjet mediatike janë të gjitha gjëra që ecën në mënyrë paralele. Një situatë ekonomike stabil është mekanizmi më I mirë për të bërë rezistencë trysnive politike. Krimtaria, kreativiteti dhe gatishmëria për të angazhuar në modele të reja të biznesit është edhe kjo një gjë e rëndësishme në lidhje me raportimin. Dhe në mënyrë që ta theksojmë këtë aspekt vizionar apo për të ardhmen, ne kemi ftuar edhe startupe mediatike inovative, jo vetëm nga rajoni, por edhe nga BE-ja, në mënyrë që ata na tregojnë se cila është puna e tyre dhe se si mund të ndihmojnë ato, pra duke pasur këto shkëmbime interesante. Ne nisëm këtë konferencë për të pasur një diskutim të plot për atë se si mund ta sjellim gazetarinë profesionale aty ku duhet në Ballkanin Perëndimor, por duke pasur parasysh këto lëvizje kaq të mëdha dhe zhvillime kaq të mëdha që po ndodhin në mjedisin mediatik. Por edhe një çështje tjetër është shumë e rëndësishme dhe që ka që të bëjë me specificitetet e skenës mediatike në rajon. Dhe kjo ka të bëjë me tabloidizimin e mediave kryesore që krijon në fakt edhe pikërisht rastin e duhur dhe është që të sjellë në shoqëri gjëra që kanë bëjnë me sjellje radikale dhe jo tolerante. Dhe këtu është pikërisht se ku komunitetet e përdoruesve dominohen nga disa nga opinionet më radikale dhe që nuk kanë pikë tolerancë ndaj këndvështrimeve të tjera. Dhe unë besoj që ka audienca të mëdha për produkte mediatike këtu që shikojnë pikërisht të llojqasje o të zezë o të bardhë. Ndaj unë juftoj që ne të diskutojmë mënyra të ndryshme se si mund ta promovojmë gazetarinë cilësore. Pra, media dhe të dim se si ta përdorim teknologjinë në këtë epokë digjitale janë të gjitha këto tematika qendrore. Dhe natyrisht edhe faktori ekonomik është shumë I rëndësishëm sepse jetojmë në kohë kur njerëzit janë të bombarduar me lajme, por të informuar më pak se ç'duhet me përmbajtje cilësore. Dhe duhet ta kuptojmë pra që ky është rasti në epokën në cilën jetojmë. Pra, mendojmë që kemi sfida të mëdha, ne I dim të cilat janë edhe arsyet e jashtme, e dim që ka trysni në vazhdimsi politike, të shikojmë në vendet në tranzicion, kemi tregje që ndryshojnë gjatë gjithë kohës, por edhe sjelljet e konsumatorit që ndryshojnë. Komisioni do të vazhdojë që të japë mbështetjen e vet për përmirësimin e mjedisit të medias me anën e monitorimit të vazhdueshëm dhe me anën e programeve konkrete të asistencës. Por edhe media vet mund të bëjë shumë punë, të bëheni gati për këtë ndryshim. Ky aktivitet që lançojmë sot, ditët e mediatike të Ballkanit Perëndimor, duhet që të japin perspektiva apo këndvështrime të reja, ju jap juve mundësinë për të shkëmbyer ide dhe ekspertizë, të inkurajojmë bashkëpunimin ndërmjet vendeve në rajon, sektoreve të ndryshme të medias, por mbi të gjitha inovacionin. Dhe pikërisht në këtë frym, unë uroj të gjithë pjesëmarrësve diskutime të frutshme dhe përvoja frymëzuese. Ne e dim që ka një proverb e cila thotë e shkuara është tashmë histori, momenti e tashmja është në fakt bërë e shkuara dhe e ardhmja sapo ka filluar. Kështu që unë shpresoj shumë që kjo konferencë do të kontribuojë në formësimin e një të ardhmeje mediatike pozitive për Ballkanin Perëndimor, duke krijuar një mjedis të pavarur mediatik me një cilësi të lartë dhe që më e rëndësishme dhe shumë e qëndrueshme është materializimi I vlerave europiane në rajon. Dhe si e tillë, kjo të jetë një shtys e vërtet
e proceseve reformuese dhe transformative në racion, duke pasur parasysh të ardhmen europiane të vendeve tuaja që kjo të bëhet realitet. Dhe kjo nuk duhet të mos merret parasysh pra, sepse mjedisi i medias është edhe një, dhe liria e medias është një nga elementet më të rëndësishëm për të pasur jo vetëm të ardhmen për antarësim, por edhe për ta bërë atë realitet. Dhe për këtë ne duhet vazhdojmë të punojmë të gjithë së bashku, por unë kam besim tek mbështetja juaj dhe interesi juaj në këtë konferencë sot tregon se sa rëndësishme është që të zgjerohet pra kjo gamë e tematikave për media në rajon, dhe unë ju jam vërtet mirënjohës jo vetëm për interesin, por akoma më shumë edhe për rezultatet që do dalin nga kjo konferencë. Dhe madje edhe tani që në fillim të kësaj konference ju premtoj që nuk ka për të qenë as konferenca e parë për median, as e fundit, do të jetë thjesht fillimi i aktiviteteve të tilla, pasi unë besoj që është shumë e rëndësishme që ne të bëhemi bashkë në mënyrë të rregullt periodike që të shikojmë se si mund ta përmirësojmë më tej situatën tek media. Faleminderit. Thank you very much, Commissioner.